30.000 lekë të vjetra është shpërblimi që pensionistët kanë përfituar nga qeveria në fund të vitit 2019 si një dhuratë për ta për vitin e ri. Por pensionistët në pjesën më të madhe të tyre që kanë drejtuar këtë shpërblim të qeverisë, shprehen të pakënaqur me atë çka kanë marrë, për shkak se sipas tyre, 30.000 lekë të vjetra janë shumë pak për ta, marrë shkase edhe nga pensionet shumë të ulta dhe nga situata e vështirë ekonomike që kalojnë. Pensionistët thonë se do të ishte minimumi që qeveria t'u jepte 50.000 lekë të vjetra shpërblim, me qëllim që edhe ata të mund të festonin. E duke krahasuar shpërblimin që jep qeveria me çmimin e gjelit të detit, pensionistët thonë se janë të privuar të mos e marrin dot me 30.000 lekë, jo më gjel, po as pul. Asim të naqur, as koti dhe anë ato 30.000 lekë. Koti dhe anë ato 30.000 lekë. 30.000 lekë qarë përsh. Sa do të donë? Donim të merrim që të kënaqeshin i gjithë, jo të marrë njëri e të vërri tjetëri, pa ato. Të kënaqeshin i gjithë. Kë keni marrë? E marrë. E qa kënaj, ku ka kënaj si? Dazi unë. Sa do të donit të mërnit? Ate e dhja i, qa të temi ne. O kaposhin e keni marrë? E keni marrë, e marrë. Sa ju shkë kaposhin? Më shumë se shpërblimi atë? Po, më shumë. Në shumë nga shpërblimi. Në jemi 50 që të pak të. Kaq, se më shumë. Po si masë halëve që jo vetëm nuk është kënaqet populli, kur kësë kënaqet populli, po edhe që verria pati një fatkejsi. Jo është që verria po gjithë populli shqiptarë. Po mirë bërinë, a ma se do të aji, si ku mos i këzën e dirama, dhe a këshin zënë fytë gjithë pensionistët, populli gjithmonë nuk kënaqet se janë edhe të ka qenë edhe ngellet, kjo këshu do vazhdoj si varfëri. Se se janë pensionet, pa punësimi, të flasim të gjera që... E morë të gjelin? Po, po, e morim gjelin, pa tjetra. Gjeli është më shtrejnë se... Po, ne se merë do të, me atë 30.000 lekë se merë do të pulë në detit janë, po, duham një thellë. E morëm, po, një pension i ullet për pensionistat. Kam punuar 20 vjetë dhe marë një pension 150.000 lekë është që sharake, që nuk mendojnë shumë o dhe e qa për popullit. 30.000 lekë shpërblimë? 30.000 lekë është gënjeshtër, kurse në Itali dhe në Greqi japën atë dy pensione, kurse ne ata talen me neve deputetet. E morët gjelin? Po qërë do marë gjelin me 30.000 lekë, gjelin bënë 100.000 lekë. E dha si e dha, faleminderit, po ne jemi të varëfër, pensionistë. Fëmija kanë ikur, kanë hallet e tyre, kanë problemet e tyre, nuk në andimojnë dot. Pensionistët janë duke të requr shpërblimin që qeveria shqiptare u ka dhënë me rastin e festave të fund vitit. Këtë vit qeveria miratoi fondin prej 30.000 lekë të vjetra për çdo pensionist me rastin e festave të fund vitit, por gjithsesi, një shumë kjo që mbetet shumë pak për ata që kanë punuar një jetë të tërë dhe në kushte të vështira.